Faktikisht jemi në muajin shtator, ka filluar viti ri shkollor, janë bërë realisht me mundësit ekzistuese financiare përgatitjet arsimore në të gjitha shkollat shqipe këtu në Maqedoninë Shqiptare. Ne jemi munduar që të vizitojmë, aq sa na ka mundësuar koha, disa nga shkollat shqipe këtu në Tetov, me shpresë që në të ardhmen të vizitojmë edhe shkollat të tjera, me një qëllim që edhe ato të bëjnë opinionin e tyre rreth angazhimit, rreth punëve të tyre organizative, infrastrukturore, brenda shkollave të tyre. Shkolla jonë është e gatshme për fillimin e vitit shkollor 2016-2017, janë bërë të gjitha përgatitjet e objektit shkollor dhe mjeteve të tjera mësimore. Objekti me të gjitha mjetet që kemi pasur në dispozicion të buxhetit të shkollës, është lyer, është rregulluar, është bërë dezinfektimi, dezinsektimi i shkollës, që është pika kryesore për të pasur një ambient të pastër për nxënësit dhe për të punësuarit që mos të kemi probleme të mëtutjeshme. Po ashtu në shkollën tonë janë bërë edhe disa ndryshime sa i përket klasave, kemi kabinetin e ri që kemi pasur në një objekt tjetër, po tani e kemi tërhekur dhe e kemi vënduar në një hapësirë më të gjerë. Kemi bibliotekën e re që do të funksionoj, e pajisur me libra dhe shpresojmë që presim edhe një donacion të na donojnë lektyra shkollore. Kemi bërë furnizimin e mjeteve mësimore, ditareve dhe të gjitha mjetet ndimse që kanë nevojë nxënësit dhe të punësuarit. Për dallim nga vitet e tjera, këtë vit jemi të kënaqur, pasi Ministria e Arsimit ka bërë një hap para, mund të themi, Ministria e Arsimit dhe Shkencës, që na ka furnizuar me libra në kohën e duhur dhe shpresoj që ky vit shkollor nuk do të ketë probleme sa i përket mjeteve mësimore. Të gjitha kanë arritur pjesërisht, edhe sot presim që të arrije edhe një numër i konsiderueshëm që ditën e nesërme ta fillojmë me libra, nxënësit të jenë të pajisur me libra komplet dhe të filloj ashtu si që duhet, mos të kenë probleme as prindët e as mësimdhënësit. Profesioni i mësimdhënësit është një profesion i shenjtë. Dhe ashtu si që ndjej unë, besoj se e ndjejnë edhe të gjithë të punësuarit, është kënaqësi e madhe të ndëgjosh zilen e shkollës dhe të jesh pran atyre fëmijëve që janë të padjallëzuar, që presin nga mësimdhënësit të marrin dije, të marrin edukatë. Dhe të gjithë sa i pash sot kanë disponim jashtëzakonisht të madh për të filluar viti i ri shkollor. Se çdo fillim i pushimit, kur përfundon viti shkollor, me të vërtet kanë mbi garkesa, mirë po është i mjaftueshëm ai pushim që kanë bërë, që me forca të reja, me dituri të reja, të fillojnë të pasurojnë nxënësit, që janë e ardhmja jonë dhe shpresoj se do të arrim, do të kemi suksese shumë më të larta nga viti i kaluar. Sa i përket kësaj çështje, mund të them se në shkollën tonë është kërkesa shumë e madhe për të regjistruar në shkollën tonë. Përveç asaj që ne i përmbahemi ligjit të rajonalizimit, mirë po insistimi dhe dëshira e madhe e prindërve për të regjistruar në shkollën tonë është i madhë. Dhe nuk mund të them se kemi rënje të numrit të nxënësve. Përkundrazi, numri është i konsiderueshëm, po mund të them edhe e tejkalon ndonjëherë. Kushtet infrastrukturore në shkollën tonë janë këto që janë. Shkolla është e vjetër afër 67 vite dhe nuk disponojmë me mësojtore të mjaftueshme. Këtë do të theksoj pasi nxënësit e klasave të para mësojnë në 3 ndrime. Nga ndrimi i parë, i dyti dhe i treti që fillon nga ora 7:30 e përfundon deri në orën 18:30.
janë si anashkalim mund të them i objektit. Unë kam bërë kërkesën në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës për investime kapitale dhe kam marur përgjigjen se është e planifikuar të bëhet o rindërtimi, o riparimi i shkollës dhe ku do të përfshihen hapsirat mësojtoret, sala e gjithë çka tjetër, por besoj se edhe shpresoj që do tjetë në një të ardhme shumë të shpejtë. Mesazhi im gjithmonë do ta rikujtoj rilindasin ton, vetëm dritë e diturisë për para do të njëllë shpjerë. Do të thotë vetëm me punë, të pareshtur, me mësim, do të pajisemi, do të ngritemi në nivelin më të lartë, arsimor, kulturor dhe kombëtar. Si zakonisht, çdo fillim i ka për apetite saja. Mirë po ne si shkollë, mendoj se paraprakisht e kemi filluar të bëjmë përgatitje që janë masat nevojshme për fillim të mbarë të vitit shkollor, duke filluar prej rregullimit të ambientit të shkollës, krijimit të klimës, përshtatshme për fillim të punës, ndarje të lëndëm si marë në për orar, ndarje të nëzënëzve në për klasa, caktimi i hapsirave shkollore ku të mësojnë fëmijit, e tjera, e tjera. Të gjithë këta janë disa indikacione të cilët i paraprin fillimit të një vitit të mbashëm shkollor. Për dhe disa puni kemi bërë dheri tashme, edhe jemi ende në proces, mendoj se dheri nesër definitivisht të fillim si duhet me mësim. Po, qëse ftesës jenë përgjithë sot arsimtarët të gjithë në pjesëmarë në këshillin arsimor, dhe me thonë kjo vetë ju të regon se arsimtarët kanë dëshirë të fillojnë me punë. Prandaj unë kjo është një pasqyrë që të regon se vërtet ende kanë një motiv arsimtarët të fillojnë me punë në shkollor, edhe pse ambienti i përgjithshëm është mjaft i tendosur, mirë po relativisht kështu është gjendja te arsimtarët tonë që unë jam shumë i kënaqur me këtë punë. Tine. Po si çdo shkollë tjetër, ashtu edhe shkolla jonë, shkolla Istikba, pasëm ledhje së mbajtur ditën e njëte me 25-in me këshillin arsimor të kësaj shkolle, u përgatitëm si të ndarja e klasëve, ndarja e orëve mësimore, si në shkollën qendrore edhe di shkollat periferike. Në krahasim me vitet e kaluara, si mjet në këtë vit shkollor, është për ta përshëndetur Ministrinë e Arsimit, e cila vitet e kaluara, si në shkollën tonë, po ashtu edhe në shkolla tjera, kishim probleme me furnizim me tekste shkollore. Këtë vit është për ta përshëndetur, e them për zdyti, janë ti i prunë në kohë librat, në çdo shkollë, se ligjërisht në çdo shkollë porosia e librave bëhet në fund të vitit shkollor, ku shkolla jonë ka formuar komision dhe e bën pranimin, janë të na në basë ligjit për arsim, prej me 15-in duhet të furnizohen të gjithë shkollat me tekste mësimore në përjashtim të lëndëve të Kimbrigjit, të klaseve të 7-ta dhe të 8-tave dhe të 9-tave, të cilët mbrenda kohës deri me 15 shtator duhet të arrijnë nëpër shkollat tona. Po gjendja momentale në shkollën qendrore, si zakonisht të gjithë e dinë se kemi problem me lokacionin, ku edhe unë kur këm gjenë si nëzënës, klasat apo lokalet në podrum. Edhe për momentin funksionojnë, është një kërkes të cilin është bërë edhe nga shkolla jonë, që të ndërtohet edhe një pjesë të vazhdohet, që njëherë e përgjithmonë të dalim prej atyre podrumeve, ku podrumet, klasat të cilet janë në podrum, ti shëndrojmë në laboratori të ndryshme, në punëtori të ndryshme të cilat ka nevoj shkolla jonë. Kurse në dy shkollat tjera periferike janë të u bojë investime nga Ministria Arsimit dhe Komunat e Tovës, jemë në fazën përfundimtare, edhe atje dhe fillohet konkretisht në shkollën e Gajres, dhe fillohet me mësim ditën e nesërme ku është bëjë intervenim në vendosjen e nxemjes qendrore, dritareve, dyshemeve, shkallëve edhe një parahimje. Kurse në shkollën e Lisecit është bërë lyerja e klasëve mbrenda edhe pjesëve është intervenuar në pjesën e jashtme të shkollës. Kështu që në shkollën qendrore dhe di shkollat periferike mësimi do të filloj normal.
Sa i takon në shkollës Istikbal dhe di shkollat periferike në krasi me vitet e kaluara ka një rritje ku për momentin numri i sakt në shkollën qendrore te paralelet shqiptare me mësim në gjuhën shqipe numri për momentin është 120, por si zakonisht mund të na vinë zanës të regjistrohen edhe me një shtator, dhe me thënë ditën e nesërme dhe pas nesërme, kurse në paralelet turke është numri 15 për momentin, në shkollën e Gajres është 14 dhe në shkollën e Lisecit është 6. Në krahasim me vitet e kaluara ka rritje të nxënësve, të numrit të nxënësve, që është për ta përshëndetur këtë vit. Në krahasim me vitin e kaluar që i përcjellëm si me maturantët, ka pas një rënje të madhe edhe ishin të lindur të vitit 2001, ku numri i tyre ishte 81 të nxënësit shqiptar, kurse në këtë vit shkollor numri është 120 në mësim në gjuhën shqipe shqiptar. Ka një rritje të madhe. Opinionet janë të ndryshme. Ne kemi një bashkëpunim të mirëfillt me këshillin prindëror, po ashtu edhe me këshillin e shkollës. Ne si mjete kemi edhe për herë të parë edhe pranimin e nxënësve të klasave të para, ku bëm një ndarje transparente të formuar një komision nga shkolla jonë ku morën pjesë edhe arsimtarët e klasave të para, po ashtu edhe arsimtarët e klasave të dyta. Se si zakonisht dëshira e prindit përcaktimi është e arsimtarët e klasave të para. Në shkollën tonë vazhdohet me qenëse duhet me ligjin për arsim fillor, duhet ta përcjellin prej klasën e parë deri te klasën e 5, por si zakonisht ende në shkollën tonë klasët e para i marrën mësues të cilët i kemi me kualifikim për edukatore, edhe bëm një shpërndarje transparente ku shpërndarja u bën nga ana e arsimtarëve, jo nga ana e stafit apo drejtorisë së shkollës, ku si kriterium e patëm gjininë, po ashtu e patëm edhe anketën e cila është bërë nga komisioni formuar nga shkolla për regjistrimin e nxënësve të klasave të para, të cilët e kryeti pedagogu bashkë me arsimtarët e klasave të para. Vlerësimi u bën me anë të simboleve, jo me anë të vlerësim numerik, por me anë të simboleve, ku u bën një ndarje transparente edhe i janë të kënaqur si ashtu edhe prindët, po ashtu edhe arsimtarët. Projekt në si çdo shkollë tjetër, kemi projektin të gatshëm ku investitor është Ministria e Arsimit, por për këtë vit nuk ka të ndara mjete nga buxheti i Ministrisë së Arsimit. Shpresojmë si çdo shkollë tjetër edhe në vitin tjetër të ndajnë buxhet edhe të bëhet një sallë sportive ku është caktuar lokacioni, perimetrat e lokacionit janë të caktuara edhe investimi është i caktuar. Kjo mbaret prej faktorëve të tjerë relevant. Unë në rast parë një herë nxënësve të klasëve të para, pasi kalon prej një rreth tjetër familjar në një rreth tjetër shkollor, në emrin tim personal dhe në emër të stafit të shkollës sonë dhe të gjithë mësimdhënësve, ju dëshirojmë mirëseardhje në klasë të parë, ku ditën e nesërme, ne si shkollë kemi përgatit një pritje solemne ku do të jenë të tubuar edhe nxënësit, edhe prindët dhe do ketë një solemnitet dhe pastaj do të caktohen edhe klasat edhe një vizit të klasave të tyre. Për çdo fillim, pra çdo fillim është i vështirë, që të jetë i suksesshëm, do dhe përgatitjet e duhura. Përse përket neve si stafe drejtuese të shkollave, po saqërisht shkollat profesionale, duhet që në maksimum të shfrytëzojmë pushimin veror, kur nxënësit nuk janë prezent, të mund të bëjnë aftësimin apo riaftësimin e gjithë infrastrukturës së nevojshme për mbarvajtje të procesit edukativ arsimor. Unë them riaftësimin për arsye se çdo mjet që shfrytëzohet ka një shkallë të amortizimit dhe të këtë kthehet në gjendjen më përpashme për përdorim, i duhet një përkujdesje, duhet një intervenim. Pra të sanohen të gjitha dëmtimet, pasi kemi të bëjmë me masë njerëzore që rritet, pra nxënësit, fëmijët,
duhet së pari të kemi edhe një përkujdesje të veçantë, do të thotë në kushtet e pastërtisë, pra që objektet të jenë të dezinfektuara, deratizuara, të jenë higjenikisht, pra të gjitha njët e pastërta, dhe mundësisht inventari, pra banka, karikja, të jetë, pra e përdorshme, sepse ai për 9 muaj të mos pëson në një deformim fizik, sepse si masa e rritet, dhe duhet të ketë pra kushtet të përshtatshme në vendin e ti të punës, që si punë llogaritet mësimi. Neve kemi shtri aktivitetet tona gjatë ti pushimi veror në tre drejtime, pra në infrastrukturë, duke rjaftësuar objektin me të gjitha pjesët për cilëse, do të thotë, klasë, laborator, punëtori, një sanitare, obor, koridor, pra të gjitha jemi munduar që të kryejmë intervenimet e nevojshme, pra lirjen, është kryer në rast të parë lirja objektit, tërsish si vjet edhe ana jashtme e godinës shkollore, është riparuar i tërë inventari, në të tëtë bankat, kariket, kemi zavendësuar drasët e zezat të cilat janë të dëmtuara, kemi reguluar oborin, pra pastruar, kositur, që të ketë një pamje të mirë për sit, pra të shifet se kemi bërë përgatitje për të pranuar, sidomos në vit të parë që i pranojmë nxënësit për shkollave të tjera, të japim që në hirje pra një mesazh se ndoshta nga të ambientet e tjera që kanë qenë 8 vite, 9 vite të adaptuara, të gjenë edhe një ambient të ri, po ashtu të përshtatshëm për zhvillimin e shkollimit të mëte. Hapi i dytë ka qenë në sigurimin e mjeteve mësimore. Këtu nënkuptohet në radhë të parë librat me elementet përcjese si që janë literatura ndimse, lektyrat shkollore, për pasi jemi shkollë profesionale, do të thotë për lëndët natyrore, temi kimi, fizik, matematik, mjetë ndimse, do të thotë trekënça, këndmatësa, mjete laboratorike për ushtrimet laboratorike, mjete për punën praktike në punëtorit e konfekcionit, në punëtorit e dizajnit, pra të gjitha mjetet e nevojshme, duke filluar nga libri dhe deri të themi të hemikalet ose deri të shtofi, peni, gjilpare e tjerë, të cilat janë nevojshme pasi neve si shkolla profesionale bëjmë përgatitjen teorike u praktike të nxënësit pra aftësohen që pas vitesh, 4 vitesh, të marrin titullin teknik i në një drejtimi të caktuar, por njëkohësisht jenë të aftë, do të thotë, për kryerje të dëtyrave të caktuara. Dhe elementi i tretë, që ndoshta do të ishte edhe i pari, është konsolidimi i kuadrit edukativ arsimor, por arsye se me kohën vjen deri te pensionimi, apo ndryshimi i lëndëve mësimore që kërkojnë edhe kuadër shtesë, pasi neve për çdo vit jemi munduar që të hapim një profil të ri arsimor, pra jemi munduar që të bëjmë kompletimin e kuadrit edukativ arsimor të nevojshëm dhe me siguri të plot, do të thotë, garantoj që neve kemi krijuar kushte optimale në të tre këto parametra për fillim të mbarë të vitit të ri shkollor 2016-2017. Bërë një mesaj. Po mesajim për fillimin e vitit të ri është pra për cilëja një urimi të gjithë nxënësit, pra urime një vit të mbarë shkollor me suksese të reja, pra më të mira nga viti para prak. Po ashtu edhe të gjithë punësuarve, pra punë të mbarë dhe suksese në punë, mjeteve të informimit një falenderim dhe mesazh që të jenë pranë shkollave për çdo ditë, për arsye se çdo shkollë përveç për parësive ka edhe halle, ka edhe probleme që si shoqëri pra duhet pasi i përgatitim
gjeneratën e re për një të ardhme më të mirë të nesërme. Pra, urime të gjithve. Faleminderit për vizitën, sa i takon shkollës Brasu Migjeni, ne kemi përgatit të gjitha, do thot, nivellet, duke fillu nga ana teknike përgatitja e interierit shkollës, që nënkumtot është bën lirja edhe në të gjitha objektet e shkollës. Do thot, ju jeni të informuar se shkolla jonë është në përfshirë në 4 objekte, tash e kemi bërë në 4 objekte, kemi bën lirjen e mbrëmjeve të klasave, koridoreve, pa edhe, do thot, tualetet. Sa i takon në punës, dhe se jeta de facto është një proces ku ka fillime, ka edhe mbarime. Prandaj edhe ky vit shkollor mbaroi siç mbaroi, do thot, mendoj se më të mirë, po mendoj se edhe këtë vit që do ta fillojmë, do thot, 2016-17 do të fillojmë me një entuziazëm, me një punë pak më përgatitse, them pse them këtë më të përgatitur, për arsye se librat, do thot, si vetë është një rrisi, furnizimi i librave është në kohën e duhur, në momentin e duhur për nxënësit. Se vite tjera me të vërtet kemi pat pak probleme për librat, mirë për këtë vit, sa që kemi informata, do të thotë se librat të gjithë kanë ardhur, do të thotë të gjithë klasët do të jenë nga e para drejt të nëntën do të jenë të pajisura me libra. Sa i takon numrit të nxënësve, duke përfshirë këtu se ne jemi të njoftuar se ne punojmë në 3 gjuhë zhvilluar mësimit të 9 gjuhë shqipe, maqedone edhe turke. Sa i takon regjistrimit në klasë të parë të gjitha nxënësit, në të gjitha shkollat, do të thotë janë të pajisur de facto me numrin e nxënësve. Konkretisht për numrin të cilën e kemi paraleleve, do të thotë çdo paralele numëron mbi 20 nxënës me përjashtim të paraleleve turke, të cilat si zakonisht çdo herë kanë nga 5 nxënës deri në 6 në klasën e parë. Sa i takon shkollës së Drenovesit, do të thotë është edhe dispozuar nga shkolla jonë Migjeni, ne kemi bërë kërkesa gati 3 vite që dorëzojmë elaborate për të nda nga ne, mirë po tash dhjetë se ana financiare nga ana e komunës e në Ministrisë Arsimit, tash përsëri ato në do të të jenë ato të cilët vendosin, por ato e ende ngelen si shkollë nën kompetencët e shkollës tonë qendrore Migjenit. De facto, kushtet si vjeti kemi pak matë mira në shkollë, matë përgatituna, sepse vitin e kalumë do të të ishmirë më një projekt të cilin ishte i miratuar nga Ministrisë Arsimit, ku u bon do të konkretisht shkolla qendrore, do të thotë, bën shtrymje e dyshemeve, korridoreve, klasave, do të thotë, po ashtu edhe tualeteve, derisa mund të themi se tualetet ishin më të vërtetë kemi patë në një fakt themi në shumë papastërtia, jo se nga ona e, do të thonë, e personalit teknik apo ona jone organizative, mirë po nga ona e qëndrueshmërisë së objektit, se objekti jon në qendër ku jemi, daton që nga viti 1958. Do të thotë edhe nuk e din këto vite, do të thotë se ka pat intervenim, sigur që është bërë vjet intervenimi nga ana e Ministrisë së Arsimit në shkollën tonë qendrore. Nuk kemi vetëm një projekt, por kemi edhe disa projekte tjera që presim, do të thotë kemi më kërkesa, kemi dorëzuar, do të thotë plane gjëra të cilat i kemi hartuar në vetë si projekte. Mesoj se janë do të na përgjigjen në mënyrën pozitive, të cilat do të edhe ato projekte do të shfrytëzohen në interesë shkollës, nxënësve edhe prindve. Sa i takon mesazhi im do të ishte ju dëshirojmë mirëseardhje të gjithë nxënësve, po ashtu të kenë shëndet. Kërkojmë edhe sukses, po ashtu edhe para sëmtarët mesazhi është do të thotë dëshirojmë punë të mbar, na mendoj se do na prijë si vjetë puna e mbar, nga punët të cilën do ta fillojmë ne, do të thotë se është krejt në interesin më të mirë të si vjetë që do ta fillojmë ne këtë shkollë. Pa na të pëncuar në shkollën Kiri dhe Metodi, ju them vërtetën, tarë vetë, rësë kemi punuar, jemi munduar që të kryojmë kushte sa më të mira për nxënësit dhe të punësuarit. Të them të drejtën, na mungon ajo zhurma e fëmijëve, jemi mësuar që 9 muaj të kalojmë ma zhurmën e këndshme të tyre dhe tani verës për na mungon. Me shpirt për presim një shtatorin ditën më të madhe për ne të punësuarit dhe për fëmijët, që ta shijojmë krejta të kënaqësinë e një shtatorit, kohë kur ditë kur na grumbullon të gjithëve të punësuarve këtu, fëmijëve dhe të tjerë dhe prindet. Thotë, kemi një komunikim mjaft të mirë me prindet dhe kemi arritë që brenda verës të krijojmë kushte infrastrukturore mjaft të mira në shkollë. Do thotë, të gjithë hapësirat e shkollës janë në nivelin e duhur, do thotë, higjienës. Kemi bërë riparime mjaft të mira, shkolla ngjason në një shkollë bashkohore moderne dhe për këtë jemi të gjithë mirënjohës në të gjitha nivelet, të cilat sistemor të arsimit që mundohemi që të bëjmë kushte sa më të mira për nxënësit.
Po ju them se në shkollën tonë, do thot, në dy muajt e kaluar, kemi bërë një freskim mjaft të madh të hapësirave, qoftë brenda, qoftë jashtë shkollës. Gjithashtu vlen të përmendet se jemi furnizuar me mjaft mjete, themi, konkretizuese për mësimdhënësit, resurse mjaft të begatshme për fëmijët, do thot, do t'jenë risi krejt për të punësuarit dhe fëmijët në shkollë. Do thot, teknologjia si zakonisht nuk mungon në shkollën tonë, kemi marë mjaft mjete, për shembull, projektor, numër mjaft të madh nga buxheti i shkollës, atë kemi siguruar. Tani do të kyçim edhe jemi në punime si për të veprajtjes së shkollës, e cila me mjaft sukses e punojmë. Jemi gjithashtu në përgatitjen përfundimtare dhe në përfundim të platformës arsimore One Staff Notebook, të cilën do të jemi shkolla e parë në Maqedoni, të cilën do ta vëmë në përdorim stafi i shkollës dhe të punësuarit këtu, ku do të kyçim edhe komunikimin të thotë elektronik të prindërve dhe fëmijëve. Krejt kjo të bëhet që të kemi një bashkëpunim dhe një themi një sukses më të madh të përbashkët. Do thotë jemi krenar që jemi ata që jemi bartës të krejt procesëve arsimore këtu në këtë shtet edhe në shkollën tonë e më gjërë, do thotë, por nuk do të ishte pa përkrahjen, t'ju them edhe institucioneve që vlen të përmendim ne si shkollë, po e kemi atë përkrahjen, vazhdimisht po punojmë për zhvillimin profesional edhe të arsimtarve. Brenda dy javëve të kaluar, do thotë, ka pas mjaft trajnime, qoftë në shkollë, qoftë edhe më gjërë, ku arsimtarët e shkencave, sidomos matematik, biologjik, kimi dhe fizik, kanë ndjekur ndryshimet programore që bën këtë vit me risit që ja mjaft mirë u pranuan, po ashtu edhe mësuesit klasor, të cilët ndoqën trajnimet në orë për vlerësimin formativ. Numri i nxënësve në klasë fillestare, do thotë, në gjuhën shqipe është 68 nxënës kemi me afatin të parapal me ligj që ka qenë në muajin maj. Mirë, po ky numër vazhdimisht po rritet, ka një pjesë të prindërve, të cilët fëmijët e tyre po i regjistrojnë në zakonisht në fund të muajit gusht, edhe në fillim javën e parë të shtatorit. Shkolla jonë është e hapur, shkolla e cila është gjithmonë po i mirë pret prindët, fëmijët, për t'i regjistruar, nuk ndodh asë një fëmijë që të mbetet jashtë bankëve kësaj shkolle. Në gjuhën maqedonisht dhe thot, tani për tani janë regjistruar 5 fëmijë, numri është pak më i mirë se vitin e kaluar, mendojmë dhe thot që ki numër të rritet brenda javës që vjen. Do të t'ju tregoj se brenda 10 ditëve të kaluara, furnizimi libra e po bëhet permanent çdo ditë gazetit, se po ju them në shkollën tonë. Janë fakte, dëshmi janë këto, edhe pse qarkullon me të madhe ajo se nuk ka libra e kështu me radhë. Po, ka munges, mirë për nuk mund themi se jo. Sot bile u bë shpërndarja një numrit të madhë të libra në bërshkollet fillore, sot pranuam numër të madhë të librave, dje kemi pranuar numër të madhë të librave, javën e kaluar kemi pranuar vazhdimisht, po të ndodhë fat të kemi që ky furnizimi libra e të bëdë, shpresojmë se për një kohë të shkurt do të jemi të gatshëm. Po, a ka vështirësi? Ka. Mendojmë më tepër që është breng tani furnizimi me librat, me programet e reja për klasë 7, 8, 9, me programet e reja të Cambridge-it, do të thotë bëhet fjalë për shkenca, matematik, fizik, kimi, biologji, ku arsimtarët po presen me padurim se realizimi pranë programeve kërkon edhe librat e reja. Mesazhi im për të punësuarit, për prindët, fëmijët dhe gjithë të tjerët që punojnë për të mirën e fëmijëve është që krejt energjin pozitive që kemi duhet ta shpërndajmë në përmjet punës sonë edhe bashkëpunimit të mirë fillt në dërmjet tonë. Energjia negative le të mbetet që të zgjidhet aqë sa mundime, mirë po nxënësi ka nevojë për një shtator të shoh fytyra të buzëqeshura, të shoh personin që do të përkujdesen të ardhmen për zhvillimin e tyre. Do thotë ata sytë e tyre janë gjithmonë të orientuar nga mësuesin rreth të parë, prindit e të tjerët. Por vlen të përmendet që mos mbetet vetëm mësuesi, prindi në përkujdesjen e tyre. Një mesazh do të ishte mjaft i mirë edhe institucioneve që kemi nevoj, kemi përkrahje edhe materiale, edhe përkrahje tjetër, ndim që të gjendemi pranë fëmijëve vazhdimisht. Mendoj se ne si shkollë këtë e po e bëjmë, do të jemi permanent në përkujdesje të fëmijëve, edhe shpresoj që nesër do të jetë dita më e bukur për fëmijët.